Ta bën një tatu gjë. Gjë. Jetmenti? Me çator. Jetment? Treja. Unë nuk kam tatuazh. Ani dhe një opë një. Që si që shto? Po ti? Po dhe ne baj. Po ti ke një qinës, po të pëmë për shtypi, nuk është në i gjohë madhe për ti. Po, të vëj, atë sështë në stukët në i këshu. Po, ta, do më shku të Vivian Thano, ta shku i kejtë. Edhe do të në Indjes. Edhe në i përshkrim, që të në i kënë. 13, prilë. 13, 13, jemi të ty 13. 13, 13, është të rëzishtë. Jo, në shme me bojtë kërëtëm qëtë. Në është të... Që e ki durë në troshë. Po, së... Në mëri, në mëri. Në shërëzër, në mëri.